Bëhet kjo që. Po. E thash nuk ka bë pun faktikisht, megjithëse dashnia për këngën, për muzikën, ala është e njëjta. Sin fëmi. Hiç nuk u thu. Jo, hiç vallahi. As ato vështërsi. Jo, jo, hiç. E dashmave pa fund, dhe me ty, bilem, me kërkesa. Bilem duket më ka i zia më shumë. Po, a dhe më shumë. Shumë po, po du sa herë mirë më konën, nështë edhe me orkestrë, në herë qatë që japë zorë që du më konë mirë, se e du. Nuk e, shkurt nuk e kemi nisë na për pare, na im. Do me thonë që na u bo sot për eksistencë, nuk e kemi nisë na kështu. E kemi njësë për dashurin dhe e asaj gjëjës. Për dashurin se kemi dosht, po. Për me deklamu, për me nëzjerë talentin para... Po, qashtu. Dhe më ka bo për shtypje që këndoj e kanë të bukura folklorike, e në sofra, jashtë zakonëshën popullore, pastaj ja thoje gogja mirë dhe talava, e pash një prezencë me Muharrem Ahmetin, po, që bëhë një, po, po, një diqka e jashtë zakonshme. A është kjo tregim bekim që atina që ja ka dhonë zotë i zonin, a i mundet me kënu që ka dush? Definitiv. Me bon ajo, me të thonë, ajo është pik. Ushtron një a dy avdit, a ta mërë menja që kënon edhe bluzë. Po, që ta ka dhonë zotë i zonin, e bon atë. Ma mërë menja që po. Edhe jazz. Ma mërë menja që po. Na, e kemi në ljusin këtu që veç me i thonë mas dyja, veç kur të vjen plus edhe kjo dhe shkollë në muzike se kam baru, veç kur të ma vjen me... Po, vjen, me ato, dhuntia. Me slagera që i thoni ma herën. Po, dhuntia është punë e madhe. Me kanë ke bashkëpunu ma shumë gjatë, me kanë bashkëpunon. Për grup, për albume, për... Për të gjitha. Për të gjitha. Unë kam grupin tem në im, do me thonë që... Që quhet? Prej 2002. Apo grupi Bekim Dhe Arë? Jo, Sefaja e ka emnin grupi. Sefaja! Po, Sefaja, po. Grupi po, Sefaja. Janë gjesim Sefaja e ve Sefas bëjnë. Po, Sefaja. Këtë emën e kemi prej të ndjerit Alush Hamidit, i Shkupit, do me thonë, drejtor i Bepalikuqit, ka qenë Alush Hamid e njërë. Që Eduard Rokasim, se ju, i bëjmë homaj me Eduard Rokitje se... Edhe nëj pat gjithë zotë një Alushi... Artisti madhë, po, aktivisti madhë, njëri që ka të shumë. Edhe nuk e kemi ndru kur. Do me thonë, me këto jemi 20 vite bashkë, para grupit që e kam tash, jam konë me curt, po, që thash, po... Me Curt, me Demon, jemi konë një 3-4 vjetë do me thonë grupë, e shta që kam grupin tem, mirë jemi, ma shumë i kemi dhonë rëndësi darsmave, na im se sa, do me thonë pak, me punë, pak unë nuk kam punu fort me këto... Veni ku edhe, po, ku e kemi punën shumë atë sigurët? Po, u banëm veç me darsma. Ku këndonë ma shumë, në kritë që tani? Ma shumë ti ka Preshevë, unë ka kam na im, po... Aty më ka lidhën, aty më dojnë, me gjithë se krejtë Shkupen, Gostivaren, Tetove dhe në Kosovë, besa po, por ka Preshevë ka ma shumë darsma. Do me thonë janë lidhë aty familje mas familje. Familja edhe... jote me Bob dhe Kim Deharin, sa bëjnë? Po, Boba, nona ato ka ndru jetë, do me thonë të ditë, jemi dy vlazën, një motër, i kam, unë i kam tre fëmijë, Vlavi ka 2, motra i ka 4. Gogja? Bëj, janë arritma. Deharovit, janë arritma. A zonja, sa ka pas fështirë më ti se? Më të thate, nuk është që ti e i fështirë. Në aty të njojmë për njeri shumë që fjarë. Qashtë, nuk jam i fështirë, po e ka pas fështirë. Pritje pa fundë, shkurje, pregaditje, vënesa, erdi, serdi, mjegull, qmjegull, aeroploni, asro, po. Valoj kanë nejtë edhe pa gjumë, kanë nejtë edhe të në pritë, se shta shtë edhe jo veç me thonë... Atë ka supportu, atë ka përkra? Më ka përkra, se mësë me më pasë përkra, ndoshta nuk do t'isha tu ku jam për shembul, po jam falenderus, po edhe i shala dhe fmit më bojnë halal, se kalon ajo veç po që ju ka metë, pa kanë hekë. Fmit janë të rritur, a kanë shku rrugës babit? Jo, të voglën e kam shumë talentë, sidomos se unë i kam dydje me një qikë, do me thona kam qikën në fillim, masa i vdjen djali, po edhe djali vogël. Djalin e vogël e kam shumë talent në im, me qifteli, me sharki, me aktrim, me këndim, me krejt, do me thonë unë i ka pas i ka, po interpreti krejt, edhe i la krejt i la. Nështë ta i kthehet një ditë? Jo, mu ka regjistru në shkollën medrese,
do me thonë po, e zgjedhja drejtimin. Shumë bukur ka zgjedh po, rrugën e vetë që do. Po, jam i knasht, i shala, Zoti ja plotëson dëshirën që e ka. A, si vjetë, veç po shkojmë ka verë, sigurisht po, planet janë, po, mas pari mi mush ato datat mirë. Po, mirë, që qërë janë mush. Po, a janë mush, aj, aj, aj. Mirë, mirë, mirë. Po shoshe dhe ma përpara, pi një vjetë prej përpara për mushën. Po, sigurisht. Se pi din pushime. Sigurisht, sashto, sigurisht. Edhe kjo shumë e bukur. Po, një garanci e mirë. Po, qarkullim, po, devizje. E ishte knasi që të kisha musafir, që ka dërë më në akronë vazhdim? Falim deri shumë, knasia me të vërtet është edhe imja shumë. Së po di shka me ju thonë ndryshe. A, të falim deri shumë që na ke ardhë, ka shkupi jonë. Shumë falim deri, edhe ju dilni edhe ka shkupi. A, me fatjetër. Ta dini që e kini një njeri në shkup. Falim deri shumë. Qka do më nakënu, sepse na i kemi përgadi durët. Po. Mëru me me i botu durët. E sash për durët, knaqë u dashnia jem. Edhe kjo me dashnia. Knaqë u dashnia jem. Le të knaqë u dashnia. Me dashurit të shkup tjeta. Falim deri këngë, po na bën jetën, këngë të bëft jetë aty, s'kena për të bekim dhe ari shumë. Falemderit shumë, falemderit shumë. Hajde zemër ti me mu, s'ka ma mise me bëqifin. Me një zemër që e du, s'muj me dal me dikën tjetër. Ty pas ty e zemra jem, se ti e dashni e jetës. Kes qëllu për qifin të. Knaqu, dashni ja jem, knaqman, ke zemrën lëtem. Hajde, të dalim sërte, haroj në asdo problem. Dashnia jem, klasman, ken zemrën tem. Hajde, të dalim sante, arojnë ashtë të problem. Shkojna ku ta do t'i qefi, zjarë e bojna unë e ti. Veç me ti pështon mu ka beti, s'ka ma mise me dashni. S'muj me dal me dikën tjetër, t'uj t'pas ty e zemra jem. Se ti e dashni e jetës, kesh i lupër që filtem. Knaqu, dashnia jem, knaqma, ken zemrën tem. Hajde, të dalim sante. Dashnia jem, klasman, ken zemrën tem. Hajde, të dalim sante, arojnë ashtë të problem. Dashnia jem, klasman, ken zemrën tem. Hajde, të dalim sante, arojnë ashtë të problem. Dashnia jem, klasman, ken zemrën tem.